Përderisa kohë më parë autoritetet në Shkup nuk e kishin problem që Maqedonia e Veriut të nisë negociatat me Bashkimin Evropian për Shqiprinë, tani kushtohen zëra në Union që negociatat duhet të fillojnë vetëm me Tiranën zyrtare, kreshë shtetëror një zëri shprehën se ndarja nuk është në të mirë të rajonit. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani thekson se vendi nuk dëshiron ta pengojë Shqipërinë në procesin e saj integrues, por nëse të dyja vende do të ecnin së bashku do të ishin më të fuqishme. Negociatori i Shqipërisë me Bashkimin Evropian Zef Manzi në konferencën e përbashkët me Osmani në Shkup, ju shmang pyetjeve të gazetarve, por në fjalimin e tij tha se zvaritja e mbajtjes së mbledhjes së parë ndërqeveritare mes Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut humb besimin dhe kredibilitetin e Bashkimit Evropian tek shtetet spirante. Ne nuk jemi kundër që Shqipëria të fillon bisedimet. Edhe nuk mendoj që duhet as të kemi pasur, as të kemi ndonjëherë pozicion të tillë. Për shkak se rrugëtimi i Shqipërisë drejt BE-s e ndihmon rajonin, na ndihmon ne. Ajo çfarë themi ne është se Maqedonia e Veriut nuk guxon mos të fillon bisedimet, se ka plotësuar të gjitha kushtet. Sot jemi përballë një fakti, duhet evitohet patjetër mërzia, diziluzioni dhe humbja e besimit, ose ajo që quhet lodhje, duke pritur. Në fakt duhen përputhur fjalët e mira me veprat. Shtyrjet në një kohë të pacaktuar për mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare nga marsi viti 2020 në qershor, nga qershori në dhjetor, nga dhjetori në qershor viti 2021 shton lodhjen dhe në fakt prek sa të pak besimin. Nga në tjetër edhe për kundër porosive të zyrtarve bulgarë se Maqedonia e Veriut do të ketë thuajse të pamundur të arrijë kompromis me qeverinë teknike në Bullgari që është dhe kush për negociatat me Bashkimin Evropian. Ministri i Jashtëm Osmani thonë se bison në zgjedhje. Duhet punojmë për qershorin me gjitha kapacitetit që i kemi, të mobilizojmë gjithë mbështetjen që mund të afitojmë për qershorin e këtij viti. Dhe prandaj janë këto lëvizje, janë këto takime që po i bëm për të krijuar këtë mbështetje. Dhe mendoj që qeveria teknike mund të jetë ajo e cila mund të bën një zgjidhje. Megjithatë, ministri i Jashtëm bullgar Svetlan Stoev deklaroi se nuk do të ndryshojë pozitat e Bullgarisë në raport me çështjet e hapura me Maqedoninë e Veriut.